Gazetarja e njohur Xhilola Lamaj është bashkuar dje konkurentëve të emisionit të dashurisë për puthen. Në klipin e saj prezantues, ajo u shpreh se do të bëjë tsunami në emision. Avash avash se unë jam nga Vlora mbi të gjitha, më prisni se kam për të bërë tsunami në përputhen, tha Xhilola. Ndërkohë moderatorja e njohur Megi Pojani teksa po e prezantonte në studio tha: "Ajo është gazetare në kërkim të dashurisë, pëlqen ndjenjë të përkushtuar, ka shumë të rëndësishme formimin mental dhe vlerëson pavarësinë financiare. Nuk pëlqen metroseksualizimin ekstravagant, tatuazhet e shumta dhe sjelljen arrogante." Ndërkohë teksa po tregonte arsyet se pse ka hyrë në emisionin e dashurisë, Lama i tha: "Jam shumë strikte, jam shumë selektive dhe mbi të gjitha sapio seksuale. Më pëlqen shumë truri i një djali, duke qenë se gjatë gjithë kohës ja prioritet kësaj gjëje, edhe profesioni po ashtu më lidh me këtë gjë. Sigurisht që duke i mëshuar këtë drejtimi edhe njerëzit rreth e përqarki kam selektiv dhe të zgjedhur ashtu si i dua. Edhe ky filter ka bërë të vështirë që unë të gjej dashurinë jashtë," ka mbyllur fjalën gazetarja.